Gjën ton, tani gati për të zhvilluar edhe bisedën e radhës, kësa herë në studio, jemi me astronomën Pranvera Hyseni. Përshëndetje Pranvera, mirë se na erdhe edhe në Kosovë, por edhe në studio në pas ditës. Përshëndetje, mirë si u gjej, faleminderit për ftesën. E thashë edhe në fillim të emisionit, ju të rralla i kemi pasur komunikimet bashkë, edhe në kuadrë të programit tonë, ju kemi pasur disa herë mysafire, për shkak se jeni vazhdime shumë aktive, dhe ne duke mos pasur shumë astronom shqiptar, merremi me ty edhe jemi shumë të lumtur që ti, një vajzë e re, tashmë në doktoratur, në Universitetin e Kalifornis, po bën diçka që ndoshta për një pjesë shumë të madhe të njerëzve është pothuajse e pamundur. Kështu që komplimentet fillimisht për gjithë sukseset që ke pasur në këto vite. Ju faleminderit shumë, është kënaqësi që kam pas mundësinë me arrit deri këtu, edhe që jo vetëm si studente, mirë po edhe Kosovën ta fusim në radhën e shkencës. Kështu jam e lumtur që çdo herë kam kënaqësinë dhe krenarinë me përfaqësu vendin tonë në konferenca dhe në vende të tjera kur të vjen fjala për shkencën e astronomisë. Në komunikimet e kaluara që kemi pas, kemi folur për çështjet konkrete, për ndonjë aktivitet ose për ndonjë projekt konkret me cilin keni qenë duke u marrë, por duke qenë se të kemi tash kaq afër dhe mund t'i marrim sa çështje pak më shtruar, kisha tash me ditë nëse kthehesh tash mbrapa para sa viteve kur i bëre hapat e parë, kur ka qenë ai interesimi më i madh i joti për këtë shkencë, për astronominë përgjithësi, edhe kur e vendosit që po, kjo do t'jetë ajo cilës ti doja kushtosh ndoshta mundin të në më të madhë? Interesimi e më për shkencën astronomisë ka fillu në moshë shumë të hershme të fëmijërisë, ka qenë më njëherë koha luftës 99-ën, kur e kemi pas një eklips diellit, edhe shpadhe nga Kosova, dhe në atë kohë ne kemi pas pajisje se kemi ditë as bashkësakë se qka është. Mirë për më kujtohet bashkë me familjartë, me gjyshin, që e vrojtojshëm këtë eklipsë në basë të reflektimit një kove me ujë. Edhe gjyshat herëm ka linë kështu se pasion që me ditë pak ma tepër për trupat qelorë, se që ka në rrëthën, gjitha këto. Pasta edhe në shkollë, kërë kam shku, fizika, geografia, kimia, landat, STEM, kanë qenë preferuarat e mija. Pasta edhe në gjimnazë, kërë kam shku, fillimisht jam regjistru në drejtimin shoqëror, ku nuk ka shumë shkenca. Pastaj gjatë rrugëtimit tim të tre vjeçar në gjimnaze, pa të ndrupat, a dojnë natyror, edhe për shkak ka qenë se me mësu ma shumë matematikë, kemi, fizikë, pastaj ka qenë edhe lëndë astronomisë, ku e kam pas fat me pas profesoreshën Suleme Gogollit, cilën e përshëndaz, edhe ka qenë bështetë se jam ja shumë e madhe. Edhe në atë kohë, kër isha në gjimnaz, edhe u njoftova kështu edhe me disa astronomë tjerë ndërkombëtar përmes rrjeteve sociale që në atë kohë vetëm filluan me u bë pak më të shpeshta, edhe që merr një teleskop i vogël donacion, edhe në atë moment me atë teleskop fillova kështu me vrojtu hanën, planetet shumë thjesht, pastaj e sillsha teleskopin edhe në për aktivitete tjera, në për panaire, edhe duke pa interesimin e nxënësve, profesorëve, qytetarëve, nga një teleskop aq i vogël, më bëj kja koma ma të motivume që është shumë interesante dhe më bëj kje me dashtë akoma ma shumë këtë shkencë. Kështu që prej atë momenti kam shprej dëshirën që studimet herë do kur do t'i ndjek në këtë fushë, që këta kem edhe vetë profesion, jo vetëm si hobi kështu. Pastaj, sigurisht këtu në Kosovë drejtimi të astronomisë nuk kemi, kështu që vendosa ta kryej studimet bachelor në Departamentin e Gjeografisë në FSHM-n, në Universitetin e Prishtinës, edhe më pas më erdhë mundësia që të aplikoj për studimet master në Universitetin e Kalifornisë, në Departamentin e Shkencave Planetare, ku tashmë atje kam përfunduar studimet master, edhe tash jem në vitin e dytë të doktoratës në astronomi planetare. Pa talë më shumë detaje tek Kalifornia dhe të ajo që farë të ke gjetë atje dhe që ka
je duke përvecu nga Kalifornia, më bëri përshtypje diçka që the, e që ka të bëjë me profesoreshën e astronomisë. Sa mendon që njeriu i duhur në kohën e duhur është ndoshta edhe qelësi suksesit? Në qoftë se ti për shembull në gjimnaz sa ke qenë, nuk e kishe pas një përkrahje siç e paske pasur ti fatin me e pas prej profesoreshës. A mendon se ndoshta kjo kishte pas mundësi me ndiku edhe mos me pas ti këtë dashuri që e ke pas prej fillimit për këtë shkencë? Është vërtet që me pas pasion edhe determinim për me arrit ëndrat është diçka shumë e fuqishme, mirë po nuk është e gjithçka. Prandaj me pas njerëz që të inspirojnë, të motivojnë, edhe të shtyjnë përpara, edhe dojnë që me të pas sa më lart, ndikon jashtëzakonisht tek nxënësit. Unë vetë di që profesori Shasuleme ka bërë çmos që me mandru drejtimin, me dalë natyror, ka bërë çmos që me më sjellë në panajire, që me mi u tregu tjerve për teleskopin. Pastaj, kur kam dalë edhe në Universitetin e Prishtinës, tu në FSHMN, ka pas profesor të tillë që më kam përkraj arzakone shumë në këtë fush, edhe pse s'ka qenë shumë e zakonshme në departament, mirë po dëshire e më për këtë fush ka qenë arzakonisht. Profesori Arsim Jupi ka qenë i lëndës kosmografisë, e ka pas e sa shumë e kam dashur atë lëndë dhe është mundu me mështysa për para. Pastaj, edhe gjatë rrugëtimit tim, gjatë udhëtimeve të mia, sa kam qenë këtu në Kosovë, që kam udhëtuar në Shqipëri, në Evropë, në Australi, kam pas njerëz tillë që kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë në karrierën time, mbështetja e tyre, motivimi i tyre, mbështetja në çfarëdo lloj forme, ose financiare, ose vetëm kështu motivuese, për mu ka qenë, domethënë shumë, edhe sot jam këtu ku jam, duke ju falenderu të gjithë këtyre personave, duke falenderu po ashtu edhe familjen që ka qenë gjithmonë pas meje dhe e ka kuptu që e kam pasion këtë fushë dhe prindrit kanë qenë gjithmonë për krasit më të mdaj. Dhe pësoj se s'ka qenë diçka shumë e letë, me qenë se edhe qëfar do vendin e Evropë është 2-3 orë largë sot me aeroplan, por po flasim për Kalifornijë, ku, si që the, pra edhe për para se dinë si bisedën, janë 20 orë rrugë që duhet të planifikohen për para çdo vizite që ti bën në Kosovë ose anasjeltas. Kështu që e ke pasur prej fillimit për krajën e prindërve për t'u larguar nga Kosova, një vajzë e re, në moshë të re, që merte rrugën krejtë vetme për Kalifornijë. Për se cilin prind nuk është e letë që fëmija të largohet nga shtëpia, e di që asë për prind të mi nuk ka qenë e letë që të largohem, se të kishë qenë Evropë pak ma ofër, mirë po në shëba është pak kogja largë, edhe mirë po e di që prindrit e mi kanë guptu sa shumë kam dëshirë me studiu këtë shkencë edhe me kontribu në fushën astronomisë, edhe dëshira aty në ka qenë që me mpa sa ma lartë me të arritura në këtë fushë. Prandaj e di që jenë knaqër që jam tash në Shëba, edhe pse mundohem të vinë në Kosovë sa ma shpesh që mundem, mirë po studimet po ashtu më limitojnë me kohën edhe po ashtu distanca me Kosovë nuk është shumë afer, kështu që për është pak fështirë udhëtimi deri këtu. Mirë po, së ardhë ka mundësi, mundohem që të gjej kohë të vinë Kosovë, të japë kontribut edhe për vendin të honë të mbështes organizatën astronomisë, observatorin që imi duke ndërtu, cilë donacione, bëj kontakte me astronom të tjerë edhe po ashtu të prezentoj vendin tonë sa të jem largë. Për para se të flasim edhe për observatoriumin edhe për donacionin që është bërë që e keni sjellë me vete në këtë vizitë, do doja që të flasim edhe për konferencën e shkencave planetare dhe honore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ku ti u bëre pjesë. Sa është e rëndësishme kjo konferencë për ty edhe me qëka u prezentove? Konferenca e shkencave planetare dhe honore mbahet që nga vitet e 60-ta, që nga misionet honore që jenë këthy prandaj në qendrën e NASA-s që ngjenet po ashtu në Houston, aty ka fillu kjo konferencë dhe aty akoma mbahet. Kjo është një konferencë ku gjithë shkencëtarët planetarë, gjithë ekspertët, studentët e doktoratës, studentët e tjerë vinë edhe i publikojnë kërkimet e tyre shkencore aty. Edhe për mua kjo ka qenë për herë të parë që për marë pjesë në këtë konferencë, sepse më herët
tu nga Kosova, ne i kryem studimet, mirë po s'mund themi që kryem kërkime shkencore. Mm. Prandaj, me të shkuarin në Kaliforni, atje kam pas rastin që gjatë 2 viteve të doktoratës të kryej eksperimente, analiza, hulumtime, bashkë me mentorët dhe kolegët e mi, edhe të bëjmë, do mi thonë, publikimin e këtyre kërkimeve në formë abstraktësh, apo, do mi thonë, revistave shkencore, dhe kështu që dy prej projekteve që kanë qenë duke punu, i kemi publiku në këtë konferencë, njëri është dër projektet që është pjesë e tezës shkencore për doktorat, që ka të bëjë me analizën e asteroideve që kam pas sasi ose përmbajtje tujit në të kaluarën, edhe me që rastje në formu mineralet të ndryshme në sipërfaqen e tyre, edhe ne po mundohemi me kuptu kompozicionin tasht këtyre të asteroideve, edhe si ka ndiku uji në kompozicionin e këtyre, se qysh ka mujt uji nga brendësia e këtyre trupave qelor, misjel, gjitha materjet organike në sipërfaqe, gjë që i shohim ne tash në bazë të metodës së spektroskopisë. Mirë po këto kanë qenë disa prej analizave që i kemi bë, pastaj publikimi tjetër që jam bashkautore, ka qenë studimi i meteoritëve, kondrulave dhe këta tyne teksturave që i kanë në brendësi. Prandaj janë gjëra shumë detajueshme, mirë po për gjithë kënë që është interesuar me kuptu pak ma tepër, mundin mi gjithë këto abstrakte në Google Scholar, edhe që zakonisht pjesëmarrja e njerëzve në këtë konferencë, nështë nuk ka qenë për herë të parë, mirë për mu ka qenë për herë të parë, edhe po ashtu ardhja nga Kosova, edhe pjesëmarrja në këtë, edhe kur e shoh që je vetmja nga Kosova në këtë konferencë, vetmja shqiptare, edhe janë dy ndjenja, njëra është që ndjenjë e dëshpërueshme që nuk kam atë për shqiptarën këtë fushë. Kishin shumë më mirë, kishin pas më shumë student, më shumë profesor që kontribuojnë këtë fushë. Mirë, po është edhe ndjenja tjetër ku po ndihesh krenar sepse më në fund Kosova po prezantohet në këtë lëmi. Dhe ti sot je shembull edhe për të tjerët që ndoshta e kanë pasur gjithmonë këtë dëshirën, por është do kur paksa e vështirë për tu arritur. Por ja ku je ti, pra për të më tregu pikërisht që jo, në faktën që fëse egziston kjo dëshire dhe mundet me u realizu. Dhe kjo pesoj është arsua pse ti e mban lidhjen me Kosovën, ka që sigurisht të fort, duke përkrahur shoqatin astronomëve dhe pastaj dhe me observatorin. Kjo është qëllime? Sigurisht, rrugtimi më është ilustrim që pavarësisht se nga vjen, pavarësisht situatës edhe rrethanave ku ndodhësh, nëse me të vërtet e ke për qëllim një dëshirë, mundesh me arrit. Unë jam nga një fshat i vështërës, unë jam lindë dhe jam rritë në një fshat ku kam kalu një pjesë të madhe të fëmijërisë me bakti, me blekturi, si çdo fëmijë tjetër në Kosovë pothuajse, edhe jam rritë dhe me thonë në atë ambient, deri në korat këta shvonë, deri sa kam dalë në fakultet në Prishtinë, edhe që sot po prezentoj Kosovë në konferenca shkencore dhe po prezentoj para krerve të NASA-s, që do me thonë se se cili prej neve, pavarësisht ka vim, mundemi me arritë, sepse vinë mundësit, janë njerëzit, vetëm se duhet me bap punën, me pas pasionën, me pas durim, edhe mi ndjek këto hapa, mi ndjek mundësit, mos me lanë, do me thonë, me t'hup mundësit që t'vinë, edhe sigurisht për krajen është po ashtë fuqishme dhe besoj që se cilir për tyre mundet me pas për deri sa ata të regojnë sukses edhe dëshirë edhe determinim që me arrit qëllimet e tyre. Shumë e bukur kjo që the, por gjithashtu di që në qëfar do takimi që ti ke me njerëzit me ndikim të kësaj fushët i mundosh edhe ju flet edhe për Kosovën, ju flet edhe për rinin këto, ju flet edhe për observatorin. Njëjtë në këtë forme sigurove dhe një tjetër donacion apo jo që është diçka shumë e vlefshme për Kosovën, atë rigo pak më shumë. Teleskopin e kam postu në rrjetet sociale po ashtu, edhe që arsyeja se mundohem me si ose më shumë në foto apo jo. Po është kjo dhe jam shtrik, kështu që më pas një ilustrim se sa është i madh. Është teleskop solar, do të thonë vetëm dielli mundemi me pa me këtë teleskop, edhe që
Do t'je teleskopi më i madh jo vetëm në Kosovë, mirë po në Gadishullin Ballkanik. Më i me thonë edhe në Evropën lindore, sepse nuk e din do një observator që e ka një teleskop djelor me këtë aparatur. Mirë po jam me të vërtet e lumtur që kemi kaq shumë përkras nga ndërkombëtarët, nga brendet e ndryshme amerikane, si që janë Celestron, Skywatcher, Steven Ramsden, Charlie Bates Astronomy Project, po ashtu individ të ndryshëm që vazhdimisht na dërgojnë pajisje optike për vendin ton, edhe ne si organizat që tash 10 vite kemi mbietu duke i pas këta përkras ndërkombëtar do na dërgu pajisje optike, edhe të cilat e kemi përdor pastaj ne në barë Kosovën. Kemi shku në për shkolla, kemi shku në për universitete, në për sheshet qyteteve, ku kemi mujë do me thonë me teleskopat tanë, mi ju të regu qytetarve, planetet, yjet, mi njëftu pak me shkencen me astronomisë, me pa ata se si funksionon teleskopi, si funksionon montimi teleskopet, me mësu pak se si bët koordinimi teleskopet me koordinatat qelore, edhe këto janë gjana interesante që besoj që se cili prej qytetarve, familjarve, duhet paka shumë me dit, sepse kemi pas ras kur e kemi vendos për shembull teleskopin në qendër të Prishtinës dhe kanë ardhur njerëzit e kanë pa dhe nuk i kanë pas as idenë që është teleskop. Do të thonë jemi shumë mbrapa në fushën astronomisë, kryqë ne po mundohemi jo vetëm ta popularizojmë këtë shkencën, mirë po në njëjtën kohë edhe ta përfaqësojmë Kosovën, ta bëjmë vendin tonë të njohur pak a shumë në këtë fushë. E dim që ne si organizat amatore ne nuk mundemi me arrit në atë avancimin më të madh në fushën astronomisë. Prandaj, me këto pajisje, me këtë observator që po e bëjmë hapjen së shpejti kësaj vere, po shpresojmë që me arrit pak interesimin edhe vetëdijen rreth shkencës astronomisë. Kur fëmijët tanë janë të interesuar rreth astronomisë, me pas një vend ku prindrit mundet me i sjell fëmijët, ose studentët e gjeografisë dhe të fizikës me ardhme praktiku përdorimin e teleskopit, astrofotografin, marrin e imazheve dhe për cilin e fenomeneve qjellore. Mirë po, edhe pse këto pajisje nuk janë më të avancuara në krasë me shtetet tjera, edhe për këtyre mundemi me ba një loj shkencë bazike, matje, analiza, që po ashtu mundemi edhe mi publiku, mirë po, kjo është vetëm një hapi parë, besoj që Kosova tash është vendiri, edhe në të ardhmen kemi me pas edhe qendra tjera, institute, po ashtu individ që kanë me ndjek këto fusha, edhe që të ta qojmë vendin tonë për para me publikime edhe ulumtime në fushën astronomisë. Pra, këtë teleskop vetë se ka vendin, apo jo? Në observatorin që, si që the, pra, po hapet më në fund për pak muaj. Qëfar do të kesë në këtë observator? E përmendi që do t'jeti hapur për grup moshat të ndryshme, për kategorit të ndryshme të njerëzve, por do të keni menduar që të ketë ndoshta aktivitete, kurse, do të ofrohen të tilla diçka? Observatori dhe planetariumi kombëtar i Kosovës është duke ndërtuar në periferi të shtimës, në fshatin Rashinc, edhe arsye pse kemi zgjedhur atë pjesë është për shkak që të prona është dhuru, po ashtu edhe na vjen qielli që është pak më larg qyteteve dhe dritave. Kjo qendër shkencore përmban planetariumin, që është një kupol me diametër rreth 9 metra, ku do të projektohen shfaqje të ndryshme në astronomi, edhe po ashtu e zodiku rreth 50 ulse, 50 pjesëmarrës. Pastaj e kemi observatorin, i cili do ta ketë teleskopin i brandit Celestron, është me aparatur 14 inç, që është teleskop i sofistikuar, gjë që si kemi pas më herët në Kosovë, tash voni kemi do me thonë klubet të ndryshme të astronomisë, kemi si donacionë ndryshme, ta që kemi teleskopat më të mirë në përgjithsi, mirë po përveç këtyre teleskopve, qëllimi i qendrës shkencore është pashtu, të kemi ekspozitat, kemi display, të kemi gjona tjera që përveç vrojtimet edhe përveç planetariumet, kur të vinë njerëzit me pas mundësi me prek, me pas mundësi me komuniku, me lexu, me mësur, rreth shkencës, është shumë e rëndësishme, edhe nështë dikush prej neve, kush ka qenë jashtë vendit edhe ka vizitu një
qende shkencore, ka mujt me pa për shumë, se, se cilin qosh ka pas diqka ku mundesh me ledzu dhe me mësurës shkencës. Kështu që ne po mundohemi me siel këto ekspozita në mënyrë shumë interesante, edukativo shkencore, që jam po ashtu të kapshme për gjitha moshat, sepse aty do të vinë nga, po them, 5 vjeç deri në moshat e shtyra, prandaj, kur ti flet për spektrën elektromagnetik, për shembull, ti dush me demonstru. Me demonstru në një mënyrë që gjithë munden me kuptu. Prandaj, ky është qëllimi jon tash, edhe arsyeja pse kam marrë në Kosovë është pikërisht pra kjo, që të punojmë intensivisht në implementimin e këtyre displayve, edhe po ashtu instalimin e disa prej këtyre pajisjeve që me vete i kam sjell gjatë këtij udhëtimi. Kemi po ashtu edhe shumë teleskopa të tjerë që janë duke ardhur rrugës me postë, edhe po ashtu disa prej teleskopave do të instalohen nga ekspertë që do të vinë ekskluzivisht për instalimin e atyre pajisjeve. Edhe po kompletohet, apo jo? Po, edhe po kompletohet, dhe ma në fundin në qershor, për shpresojmë të bëjmë hapjen zyrtare. Mirë shumë. Sigurisht se në qershor do të kemi përsëri në intervist dhe mund se zhëta bëjmë prej atje, që edhe ta shohem se u bëm mjaftu e shumë kurios për ta parë nga afër këtë observatorium, por krejt për fond pranvera, cilat janë andrat e tua që të kam betë pa u realizu, ku eshe vetëm tash në përfundim të doktoraturës? Doktorata ime e ka akoma dhe 3-4 vite, deri sa të përfundoj, është një program 5 vjeqar, edhe që e shoh veten duke kontribuar në fushën astronomisë planetare dhe të jem pjesë ndonjë institucioni shkencor ndërkombëtar, siç është Agjencioni i NASA-s apo Southwest Research Institute apo disa prej këtyre institucioneve. Ardha ime në Kosovë do të jetë gjithmonë do ta mbështes Kosovën edhe klubin astronomisë edhe observatorin ton, gjithmonë do të punduam të sjell shkencëtar edhe astronom në Kosovë për të dhënë ligjërata, për të bë, domethënë, komunikim me studentët ton edhe të mbështes studentët ton. Mirë po, me fushën time, nëse vi edhe zhvendosem prapë në Kosovë, është e pamundur të jap kontributin tim maksimal, për arsye që nuk i kemi resurset për me ma bat mundur që unë si shkenstare planetare t'i kemë gjitha që ta bëj kontributin e madhë. Prandaj, edhe nga largë do ta ndihmoj Kosovën edhe besoj që edhe akoma ma shumë ndihmoj Kosovës nëse ndodhem në SHBA edhe të përfaqësoj vendin tonë, të tregoj për vendin tonë se cilit shkenstar që takoj, edhe që kjo është pra ndra ime, edhe i përshëndes gjithë të rritë e Kosovës edhe ju them që t'i ndjekin ndrat e tyre, sepse së të me thamë pëse jemi prej Kosovës të këmundemi me arritë diçka tjetër. Kemi shembuj të shumët që mundemi me marë, dhe me thamë, si pikë referenca, dhe te je pa dyshim një prej këtyre shembujve të mirë që duhet merren parasysh. Pra vjen shumë kënaqësi biseda me ty si gjithmonë, kësaj herë edhe më shumë sepse ishim edhe bashkë në një studio, do të mbesim në kontakt dhe prisim me padurim këtë ngjarje të madhe për të gjithë ne që është hapja e observatoriumit kombëtar apo jo të Kosovës. Faleminderit shumë, kënaqësi. Ju falenderoj edhe në përftesën, ishte kënaqësi. Gjithashtu. Të nderuar shikues, këtu ju falenderoj edhe juve për vëmendjen që kushtuat programit tonë, deri në takimin tonë të radhës, ju vazhdojnë të jeni në shoqëri me programin e VM të RTK-s. Miru pafshim.